Ky është Meriman Gashi, puntori që umbi jetën në kantierin e aeroportit të Kuksit. I riu nga fshati Nange Kuksit e kishte vetëm ditën e tretë të punës, të cilën nuk arriti ta mbyll dot për shkak të një aksidenti. Burimet thanë se ai u godit në kokë nga kova një fadrome, ndërsa po punonte në kantier. Plaga ka qenë e rënde, për pasoj i ka kushtuar jetën 35 vjeçarit, babai dy fëmijëve. Detajet për atë që në të vërtetë ndodhi brenda zonës së rrethuar të aeroportit janë të pakta. Vetëm se kanë ndërmuar ekspertizën nga Tirana. Nga Tirana këtu kanë 6 orë. 6 orë. Se pak informim kam momentalisht. Kush u ka treguar policia? Kush u ka treguar se kanë ndodhur ngjarje? Jo. Jo. Populli. Vetëm fjalë populli. Vetëm fjalë populli. Policia nuk ka dhënë asnjë informacion. Mungesa informacionit dhe vonesa prej disa orëshe e ekspertizës kanë gjallur dyshimet mes familjarve të Meriman Gashit. Ata kërkuan zbardhjen e së vërtetës për atë që ndodhi brenda kantierit të aeroportit të Kuksit. Duhet zbardhjen e çështjes deri në pikë fundit. Nëse këto çësin ne pretendim tjetër, unë do të kërkoj ekspert privat. Masa ne do të ndihna ata diskutojmë. Policia e Kuksit e kontaktuar konfirmoi vdekjen e të riut, por ende nuk ka dalë me një njoftim zyrtar për ngjarjen. Vlut e Kuksit thonë se janë ende në pritje të veprimeve hetimore për të zbuluar dinamikën e aksidentit që përgjaku kantierin e aeroportit të Kuksit. Asnjë reagim nuk ka as nga inspektoriati i punës, që ka për detyrë monitorimin e kushteve të punës në aeroportin e shumë reklamuar nga përfaqësuesit e qeverisë për rrezurinë e shpejtë të punimeve. Aeroporti i Kuksit ju dha me koncesion një vit më parë dy shoqërive shqiptare, Global Technical Mechanics dhe Bami SHPK.